Atëherë. Siç edhe për Shiqioni. 1 2 3 prova. Të lutem, jepi vajzave. 1 2 3 prova. Jepi vajzave. Atëherë. Prova. Jo, një sekondë. Ma lese e vrave, e vrave. Oh, prova. E vreve. 1 2 3 Maria po kafe. Le vajzave, vajzave. Vajzave. Atëherë. Sepse në fakt ka shumë të rinj dhe të reja që duan të marrin pjesë në lojë, po kur vijnë këtu kanë probleme, kanë komplekse, kanë jo, po nëse. Ne kemi gjithmonë dy konkurrente. Na shpjegoj lojën usta se. Nga që nuk e bëjmë dot ne vetë, do ta bëjnë vajzat. Ne do të jemi asistentët e vajzave. E pse se po kam dot vetëm çfarë lojësh më shpjegoj. Jo, jo, puna është kështu, ja shiko. Ti je në grup me, falë çike emrin? Bilma. Oh, faleminderit. Unë jam grup me Aminën. Me Amina. Okej, Amina. Ajo është Biondia. Okej. Kan filluar të dalin pasojtë. Ideja është këtu. Vajzat, vajzat. Ne do të jemi, ne do të jemi mbroj, kështu mbështetës. Do të marrin këto lugët këtu dhe edhe njëherë se mudridora, mudridora. Do të marrin ideja që, oh, do të jetë. I ke sjell vajzat nga anë e anës për të bërë një lojë që çuditërisht për mua që e ke pamundur. Jo, jo, mundet, mundet. Ja, shikoj, shikoj, shikoj. Fal, thjesht për të shtyp lugjen këtu edhe për më fut te kjo. Po jo me apa Lugji. Një sekund se meshku jemi dhe të bojnë. Lugji duhet para. E kuptova Lugjen. Ibu shumë Lugji. E kuptova Lugjen. Oke. Dashi, Lugja duhet në hypsi për kësaj Lugja? Po, Lugja, po e kjetë me shumë. O, kisha e lachë, e kjetë me shumë. Mi, oke. Oke, kjo është ideja. Pra, Vilma do hedhi Lugjen, ti devesh Lugjen e tja që të thejet brenda një minutë ose 60 sekundave. A kuptove, ve rregulloj edhe këtë Lugjen. Po ta rregulloj Lugjen. Okej, Lugjen. E kapun Lugjen. Atëherë. Lugje kemi sa dush mos e vrit menen? Më fal. Fillojmë me ekipin tuaj. Një pyetje. A binale këtë? Lugj më të mdhaja zgjete dot. Pyetje, po ka pyetje. Jo, jo. Në nuk se më të mdhaja thyn gotat. Po më të vogla kishte, kishte marr ca kështu të vogla fare. Kishte të vogla. Atëherë jeni gati ju, ekipi juaj. Ti, shiko. A, ne jemi të parët. Po, jemi të parët. Jo, respekt. Oke, të lutë, mja ku e ke lugët. Janë të rëmruar për asim. Ja, nërmruaj, nërmruaj, ti nërmruaj më shpetë shpetë. 1, 2, 3, policaj, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12. 12 këti. Po, mjep 2. Oke, urdo, ja. Ashtë të. Oke, u regulluar. U kam 14, u kam 24. Filo, filo, kohan, Vilma. A i ti kalon këtu, a i ndërkot ti ka bërgati të tjera. A kuptove, po një minut. Brenda një minuti, ha? Vilma, a i kuptove. Vilma. Kuptove? Prit, mos e fillo kohën, e? Jo, mos filloj. Hajde, 1, 2, 3, jepi. Bravo. Vilma, avash, avash, pasha të kikat. Se për i qitë sytë. O, Vilma, nga dalë më të keqen lali, nga dalë, nga dalë. Nga dalë më i nga dalë. Nga dalë se si jemi makinë. Më përqenë shumë kjo pjesa. E, e, oke, s'ka gjë. Amina, ti ishish për i shikonë në këta janë duke... Duke bërë një... Urdo, merë mikrofoni që të kuptohet... Pa humbni, pa humbni. Bërë të si... Po, humbni, humbni, s'ka problem, humbni. Humbni, nuk ka problem. Nuk ka problem, humbni. Ashtu. Humbni, humbni, nuk ka problem. O, është i shoqë. Ke luqë ndorë. O, është i shoqë. Keni dhe 23 sekonda. Ha. Po, fusi një të partë, në të partë. Bravo. Kjo është sigur për kapë mikë e qako. Oke. Bravo! Ashtu, kujdeset do qisë sytë. Do ndjerën sytë të thash. Aha! Një sekund! Opa, opa, opa! Bravo! Lërgoni pak! Lërgoni pak! Më falj. Shoku im që e kemi në agim. Po, ke urdo më tuaj. Se të duk të më e vështirë për të bërë këtë, dhe nuk të duke vështirë me fut dy lukë si për njëra tjetës që po më delë tëmë si duke e për. Nuk e di, mbaruat juve? Mbaruat. Qa ka për qështë? Kaloni pak në e lëdëm, kaloni pak në e... Amina, njeri lukët, njeri lukët. Po se me të njëtat lukë, lukët e dujnë edhe ti aty, plus të një këtë dorë. Me të njëtat lukë. Po jo pas se ti kishe plus, ato gjishin poshtë. Po pra dhe ju keni të njëtë. Si, logaria, si të delë. Lukë plot sa të duash. Oke, dhe me apësht lukë ti atyra. Po, sigurisht. Ja, sa ti bëjmë, më ndimot ti bëjmë gati, që mos arëgjëm ko. Hajde, shpejt e shpejt, bojni gati. Jo, jo, më ndimot shtjere që ti bëjmë gati. Po, vetë në fillimin më burë, vetë në fillimin. Gjithse si po të marrë unë lukët, unë i kam lukët këtu. Vetë në fillimin. Oke. Vetë në fillimin, i kse i bëjë unë, Amina. I kam sa lukë këtu, mos të më rakos. Amina, o gendi. Urdhëro. Të lutëm. I kam këtu më jatë betohëm. Se, mirë. Jo, nuk... Amina, kam që të largone edhe kushin me... Po, ja këtu jemi, këtu. Oke, Amina më rikëte, ma tanë, këtu, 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 Amina këte. Shiko, ti ndërko, duhet kuptosh që në qovë se nuk ti fut atë një lukë. Jo. Amina, Amina, do më thënë me mua nuk ka këshu viju, eh? Duhet pa tjetër një lukë të futet atje. Dakor?
Ha? Hajde, filloj. Ha, shtu Amina me Terezi. Koha? Si të kam thën? Koha? Me a kam mundsi të largosh nuk të rakaj. Të lutem ri atje. Ri atje, të lutem. Kujdes. Okej. Okay. Amina. Okej, okay, shumë bukur. Ja, shikon, këto janë humbësit. Në qoftë se ju mungon Luka, kemi këtu. Okej, okay, dakor. Okej. Okay. Gati koha? Amina, me Terezi se ko kemi sa të duash. Kam emocione. Gati? Me mëndë kok. Do shikoj Isabel, se koha, si... gati, jepi! Do shikoj si do të plasit tëmë si duke i vën lukët. Kujdes! Ej! Kujdes! Avash, avash që mëjë se më të shmëndë. Ja, do lukët të tjera, do lukët të tjera. Na, kujdes, këtu, dila tje. Kujdes, kujdes, kujdes. Bëje mirë, bëje vetë. Bëje mirë. Kujdes, ha. Ke lukët të sa duash. Ik, me më, a ka më citë më leshë ratë? Po dush përdoj lukët e mija. Amina, dila tje, shpet. Amina, lukët sa të doni këtu, i keni këtu. Amina, opa, ty! Atë, tuk. Oke. Nese, anë bëjmë i gjiro. Yes! Bravo. Tani, më falë. Oke. Okay. Kjo lojë mbaroj, ishi lugjët, më falj. Stop koha, besoj se u kuptua ku shfitoja, bëja, ha? Po, sigurisht. Kjo ishi lojë e parë. Provoje pak. Ja, më përshka. Ja, sigurisht, një sekund. E kuptova sekretin unë. I vendoske lugët si për njëra tjetërës. Pse ty si një vendosëm? Unë i vendosja këshu në ka. Po, qëpa ka mund se ti nuk para mbuq mirë, kur luajmë? Ta zëmë se e fituat këtë lojë. Ta zëmë se e fituat. Nësa të shi loja tjetër është kjo. Këtu janë 60 këshu karamele. Dakord? Janë 10 e 10 me ngjyra sa gota janë. Pra janë 10 ngjyra të verdha, 10 të kuqe, 10 jeshile për themi. Bërda një minuti. 2, 3, 4, 5, 6, 6 ngjyra nga 10. Po duhet jenë të njëtat, të kuqet këtu, të verdha këtu, jeshilet këtu, kafet këtu, që ka këtu tjetër. Jeshile këtu e tjerë me rrafë, edhe kakia është brënda. Brënda, 60 sekunda dhe kushve më tepër. Ose normalisht duhet marrën gjitha, kjo është regulli. Jeni gati? Një pyetje kam. Urdo. Do rritesh në i dita, po do e më të shqirë? Jo, nuk do rritesh, do e gjithë shu. Brënda një minuti, idhi lugjit. Atërë, të ta shpjegoj. Oke, shpjegoj ati. Na, dëpriti kamera. Oke. Këtu janë 60 karamele, nga 10 për çdo ngjyrë. Mi komprendi? Oke, tani, te gota pare zëmë se ti do vendosësht verdhat. Te gota dytë blut, te gota tretë kuqe, te gota kërë kërë. Më kuptoj. Nuk duhet që ke gota e parë, te këtë verdhat fuzesh një blu. Sepse saj mirë i do shkulli flokët, ato pak flokë që i ka ngelur. Kështu që, e ke prasysh? Jeni gati. Do të ta mbaj unë gotën? Jo, të ndimosh dhe ti, ti do e ndash. Dhe unë do fuz karamele? Absolutisht, po jo. Ti nuk do i futës, ti vetëm do i ndash një gjyra që vajzat i fusin në për gota. Unë do ndaj gjyra. Asistenti, si që më këlloja e parë. Pukur, pukur. Me cila një gjyra do fillosh? Me të verdhën. Gati koha. 1, 2, 3, jepi, derdi. La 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 la
Ku e ke të kaftën? Merë nga tavolina të fatë. Shpeto! 12, 10 sekonda! Vilma, Vilma! Katër, tre, dy, zero! A mund t'a di, më falj, stop. A mund t'a di pse nuk merje nga 4, nga 5? Më falj, si është regulli, me një apo nga 4, nga 5? Të lutem. Ja, se këtu është e futura. Ja, he. Si është regulli? Më dëgjo t'a thënë një regull në lojë, si që shpjegove dhe ti, partnerës tënde, të lojës. Në fund fare duhen të gjitha ngjyrat në përgota. Sa e si e kupton ti? Në fund e mirë, okay. Dakor, e mirë kupton javën tjetër vajza, të dielën tjetër. Atëherë dhe ju do ta bëni nga një. Atë e dim ne. Nuk e dini ju.
Unë në fund fare do mundohem që brenda kohës të kemi të gjitha ngjyrat. Bashko lale se jenë të rezi. Oke, hajda. Jemi gati? Nuk është fajim tja jo merte nga një me piskatore mirë nën. Koa? Tje, kuptoj lojen. Ha? Kuptoj lojen. Je gati? Jo. Si doni ju. Qa problemi ke? Ti po dusha dhe i hato karamele dhe dhu regullat i bojune, kupton? Po, hajt. Jo, jo, ku kishe dhënë për regull, gentian? Oke, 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 vazhdo në regull. Për jo pra, nuk e. Duhet që në fund fare 10 ngjyrat si që ishit i fuqen në përdota. Nga një, nga një duhet. Nga një. Me nga një, oke. Mere gotën. Mere gotën. Gati koha? A i numruam sa kishtë ngell pa fut? Stop! Nuk, oke, unë do arrit t'i fuz gjitha, oke. Nuk ka nevoj për t'i numrua? Jo, jo, jo. Se unë do t'i fuz gjitha, qke? Oke. Sfidoj, do t'i fuz gjitha në përgota. Jepi, koha, jepi, derdi. Et! Mërë dërdat, mërë dërdat, mërë dërdat nga një. Mërë dërdat. Nga një. Nga një. Mërë dërdat, mërë jeshilet. Nga një. Mërë jeshilet. Mërë blut, mos i të qoj lërë, ka ty afer, mërë blut. Gërda të. Futi të verda, shvet. Futi dhe këto, futi këto, tuk, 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 ndërkohë ato të parën. Shveto. Hajde. Shveto, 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 se s'ke ko. Shveto. Shveto. Shvet, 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 shvet. Shvet dhe këto, shvet dhe këto, shvet. 10 sekonda, 10 sekonda, shvet, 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 shvet. Baroj, baroj! Baroj! Më falë, ju duar trokisni se Sajmiri ju paguan, apo sepse vërtet me ndoni që Sajmiri luajti në regull lojën? Po pse më rëdjallë, a e pe lojën që ishtë? Vajza nuk i futi nga një. E dyta e punës, nuk i futi nga një. Atë dhe Vilma nuk i futi nga një, këndi. Atër, do të bëjmë lojën edhe njerë. Këtë e lojë? Pa. Oke, hajtë, do bëjmë dhe njerë. Jeni gati të bëjmë dhe njerë? Ha? Bëjmë dhe njerë, oke. Atër, Vilma. Urdo, gota 10-60 sekonda, filoni. Vilma. Koa? Nga një. Jepi. Por së në gjyrë. Jepi, shpeto. Koa? Ti seleksionë unë, ti seleksionë unë. Ti seleksionë unë. O su përsi aty. Nga një, ha? Nga një, nga një, nga një, nga një. Në këtë duar. Në këtë duar, në këtë. A, i këtë, i këtë këtë. A, shkë. Me një duar apo me të dy duar? Si e kemi? Me të dyja, s'ka rëndësi. A, me të dyja, s'ka rëndësi, oke. Vilma. Tu ke jeshilet. Jeshilet. E, të, shpejt, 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 shpejt. Shpejt, shpejt, Vilma, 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 ziton, ziton, ziton. Okej, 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 cë, koha, ju lutem, 10. U bëm, ma jep godon, u bëm një me një me lojra. U nuk e bëjt do të ma. Falemderit, një me një. Kush ishte e treta, nuk e mbaj mund të treta. Sajmir Kodra u dorzua? Jo, nuk u dorzova, unë fitova, po. E rëndësishme është të marrë shpjesë, e kjo ndodhë për ty. Kush është loja tjetër, më nuk e mbaj mund. A, po, masit, hajde, okej. Ashtu, tani është, afro pak sa të lërgjën tavullinat. Hajde, vajza, vajza, afro. Pa lërë më si ha karamelet. Qëto duhet ty ma? Barove lojen. Jo, nuk u dërzova, mi e tu topa, djali. Qubi me ty babi. Djali, o, të lumbaci, këtu, ah, bravo, mi falenderit. Lërgoj tavullinat më ndërko. Mëmbëllëzoj pak. Jemi një me një me loj, s'ka problem. Do një të mëmbëllëzoj pak? Ky është topi juaj, mbajet të topi nga dora. Lere mikrofonin. Atere... Ta mbëllëcoj pa kameramanin, se e kam shukjef. Mbëllëcoj pa kameramanin. Giri. Ape gojnë? I preku! Ne i kemi prek me doja ato, ma ti futen gojnë. Liri, jo vetëm gjojnë hongri, po të ishëm hongri gishtin. Oke. Atere... Shtu dhe... Ja hodha shumë... Oke. E ty kush është loja e tretë?
Do një karamele. Na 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 na. Po shkon koja lëg njërë, tanina. Do ta them lojën. Ma thua. Ha? Okej. Tani, kjo loja e tretë, ku dhemi dhe në pjesmarës, e këshu ka të ndisëm. Qa është loja e tretë me të lumbace? Pa. Për sëri me të fryra? Jo. Okej. Do të vendosim në kurris. O, një sekund, një sekund. Në s'ili qikuj se në dhe në ujtë e etje këto karamele. Okej. Dhe do ecim gjatë gjithë rrethit të zi këtu, brenda një minuti. Unë kam përshmyrën që është e thjeshtë. Nuk e di. Ha? Nuk e di. Atëra, bëjmë një provë ne? Po. Ecë. Ke zeza, mos ikë shpetë se po më hëfë. Ke zeza. Kujdes, si për para, Amina, mos ikë mbrapa, si për para. Mos ikë shpetë! Kjo është, ja. Stop. Kjo është, okej, okay. Mere, ja. Mere. Okay. Jemi gati? Ne të filoni, pare, pa, ju të pare. Një rreth të plot. Një, të zezën, filoni aty në qëndër dhe mbaroni okay. Po aty. Okay. Brenda një minuti. Një sekund. Gati koha? Vilma. Koha? Më lërë të shtyj unë, vëtë mbaj drejtimin. Kur t'jeni okay? Gati, më thoni, ja? Jeni gati. Jeni gati. Vilma, unë jam fuqia motorit, je timoni. S'paka jeni... shumë si të martesa. A je gati. Dëgjo, thonë që burri është koka, po gruja është qafa që lëviz koka. A, shpirt. Bravo. Okay. Kur t'jeni gati, më thoni, t'japim komandat. Vilma, unë shtyj, mos i fut dytin, ha? Okej. Okay. Gati, ecim. 3, 2, 1, koha, fillo, koha! Koha! Jo me dorë, jo me dorë! Ijen, abi duart para, Vilma. Lene se t'shtyjum, t'shtyjum, t'shtyjum! Abi duart, abi duart! T'shtyjum! Jo t'shtyjum, më t'shtyjum. T'shtyjum, lene se t'shtyjum! Zitoj pak hap, mos shtyj, mos shtyj, mos e shpejt. Shiko ko, për sa e bërë. Shiko ko, gendi, gendi, stop, stop. Për 24. 24. Mbeti pa u bërë, sepse kam shumit që ishe thjesht, bëhet këtë dyja, bëhet. Po, në një letë koha kompeticioni. Koha është kompeticioni. Vilma, së kam pyetur me shëndet mirja. Ti Amina më falë, okay, se kam më ndjen. Ta vend këtu ke kjo pjesa harkut që kemi këtu mbrapa. Dëgjoj. Mos u largo, afro. Doni ta vendosni. Se po sigurt, sigurt vret llastiku. Doni ta vendosni te gropa apo te gunga? Ke gunga. Atëherë, e ke je në mes aty të tullumbacit. Ha? Okej. Okay. Gati koha? Të shtyj unë, ha? Okej. Okay. Gati koha? 1, 2, 3. Jo shpejt, jo shpejt, jo shpejt. Ndalo, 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 ndalo. Jo shpejt, jo mëset, mëset e shpejt. Ndalo, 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 ndalo. Ndalo, ndalo se bëna bjerë. Jo shpejt, stop, stop, stop. Stop, stop. Ja, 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 ja. Po të e kapi në dorë. O, miku im Samir Kodra, nuk është çështje shpejtësie, as force, është çështje teknike. Që ti nuk e ke. Nga dal, nga dal. Piano, piano, si va sano, si va lontano, non si arriva mai. Ok, bravo. Atëre, do më dhënë... 2-1 për ne. Një duar dhe gjitë e profitusat, një duar dhe gjitë e... Vilma Mjekra! Të tokë! Shikoni sa të bukur e kam këtë vajzë, edhe sa të zhuaj sa e zonja. Amina Shena, dy velina tona shumë simpatike. Ka shti u po iki se me erdhën dhimbjet e lindjes. Qa ndot me një? Ka me erdhën me goti. Ma e pak të lumbati se kjo ju i ka qenë me ilem, duke pita shof pak. Êshtë fëmija im. Ta shof një sekonde. Êshtë fëmija im. Duhet kjetë në një ile ati. Duhet kjetë në një ile këtë lumbati. A, shikon, këtë të lumbati. Të lumbaci. Qa ka? Do karamele? Kalendari artistik. Në jo. Kri dhe gjakun. Disheni. Në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit vjen premiera e parë e baletit për këtë sezon, Impact the Table, me koreografi të Daniel Cardoso.
në datë 6 nëntor ora 18 dhe në datat 7, 8 dhe 11 nëntor në orën 19. Në Teatrin Kombëtar vazhdon të shfaqet premiera Vanja, Sonja, Masha e të tjerë në datat 5 dhe 6 nëntor në orën 19. Rikthehet në skenën e Teatrit Kombëtar premiera e suksesshme Udhëtimi gjatë drejt natës, e përzgjedhur nga regjizori Spiro Duni, sipas të cilit vepra është e ajkë dramaturgut të famshëm irlandezo-amerikan Eugene O'Neill dhe mbi të gjitha i flet realitetit tonë. Në datat 7, 8 dhe 9 nëntor në orën 19. Në Teatrin e Metropolit vazhdon të shfaqet premiera Ata hyn pa trokitur me regji të Armando Bora. Në datat 7, 8 dhe 9 nëntor ora 19 në sallën Chekhov. Po në Teatrin e Metropolit në fundjavë në sallën Shakespeare vin shfaqet për fëmijë Top Sheqeri, të shtunën në orën 11 dhe Kukullat të Dielën në orën 11. Në Galerinë Kombëtare të Arteve vazhdon të qëndrojë e hapur ekspozita Retrospektiv Sadi Kaceli, në orare nga e mërkura në të dielë në orën 10 deri në orën 18. Galeria Zeta vjen me ekspozitën Merger të Dorina Elmazit në datë 3 nëntor orën 18:30 dhe do të qëndrojë e hapur deri në datë 12 nëntor. Në rrjetin e Kinema Millennium vazhdojnë të shfaqen deri në 2 nëntor filmat Open Windows në orare 11 dhe 17, Let's Be Cops në orën 13, Northman Viking Saga në orën 15 dhe 21, Fury në orën 18:45. Nga data 3 nëntor deri në 9 nëntor, në rrjetin e Kinema Millennium do të zhvillohet festivali ndërkombëtar i filmit në Tiranë. Dita e 7, programi së dielës në Agon Channel. Leitmotiv i rëndësishëm, paktën e këtyre javëve të fundit, ka të bëjë me raportin midis përgjegjshmërisë së qytetarëve nga njëra anë dhe ushtrimit të autoritetit nga ana tjetër. Kjo mund të merret për një seri tema që kanë qenë të ditës, por ne sot do të ndalemi tek njëra prej tyre. Besoj të gjithë ata që janë drejtues automjetesh, në një moment caktuar, u kujtuan edhe njëherë për detyrimet që ata do duhet të plotësonin. E para për të qenë në rregull me ligjin dhe e dyta për të shtuar sigurinë e jetës gjatë qarkullimit me makinë. Mirë po, krejt papritur ndodhi një shtim i fort i masave të rrepta të ndërmarra nga ana e policisë. Dhe çfarë ndodhi në një kohë shumë të shkurtër? E para, qytetarët u ballafaquan me dyndin e tyre për të siguruar të gjithë mjetet e domosdoshme që duhet kishin makinë, pra në një moment sipas qyri erdhën të gjitha përgjegjshmëritë që duhet kishin për të plotësuar këto detyrime, nëpërmjet Facebookut u informuan nga miqtë, afërmit, shkuan nëpër dyqane, i zbrazën të gjitha me radhë, pati një rritje të menjëhershme të çmimesh për këto sende. Nga ana tjetër, policia filloi me gjoba shumë të forta, të cilat në fakt u kritikuan edhe nga ana e vetë përfaqësuesve të majt, deputetë socialistë, të cilët i konsideruan shumë të larta, të zbalancuara raportit të ardhurave me nivelin e gjobave. Pyetja që shtronin qytetarët ishte kjo: në fund të ditës, pavarësisht nevojës për një kod më të mirë rrugor, i cili do të mund të shmangë të faktin se 60% e aksidenteve rrugore ndodhin nga papërgjegjshmëria e drejtuesve të mjeteve, a nuk do të ishte nevojshme të ishte ndërmarrë një fushat informuese në kurrë të herës, të plotësoheshin kushtet brenda një kohe të shkurtër dhe më pas kalohej në masat e kripura apo gjobat e athta, quani si të doni. Ne kemi bërë sot këtë ballafaqim midis përgjegjshmërisë së qytetarit nga njëra anë, por dhe ushtrimit të autoritetit nga ana tjetër. Ndiqni qetësor ferumaj. Mate, oh, I'm so sorry. I thought there was time. I know if I was going a bit slower. Please. I've got my boy in the back. I've gone too fast. I'm sorry.
Gjithë shqiptarët kanë parë nëpër çdo cep të rrugëve të Shqipërisë në gjithë Shqipërinë lapidar, lule, vende ku përkujtohen të gjithë ata të cilët kanë humbur jetën nga aksidentet rrugore. Mirpo kohët e fundit, shteti shqiptar për të ulur këtë nivel aksidentesh dhe nivel viktimash, çka ka bërë? Ka filluar të marrë masa të rrepta për zbatimin e ligjeve, madje kanë ngritur edhe sanksionet për kalimin e semaforëve në të kuqe e të tjera të tjera që janë problematika që kanë të bëjnë me kodin rrugor. Mirpo, të gjithë këto viktima që ne shohim në gjithandej Shqipërisë janë faj i shoferëve, të cilët kanë nisur keq makinën, apo është faj i standardeve rrugore? Kjo është një dilemë që duhet parë, i kujt ka qenë faji dhe çfarë do të na sjellin këto masa ndëshkuese kaq të rrepta? Si të quajn? Daniel. Daniel, nga të ta kalosh rrugën tina? Të kalosh nga mbikalimi apo të kalosh të rruga? Të mbikalimi. Se je i dukuar me qënë se jemi në televizionit, apo se ne të gjithë po i shofim shkojmë nga po kalojnë? Po nga, jo sepse jemi të dukuar se për këtë punë shkojmë në shkollë. Shko sa je dukuar për këtë punë shkojmë në shkollë. O quna, ajdeni një sekundë. Ajdeni këtu para. Ajdeni, ajdeni. Pse s'kaluat nga mbikalimi po kaluat e pjesë rrugës tu? Kalum sepse nuk jena të vezhur më me kalu si për mikalimit. Hajde një sekondë. A kjo kish me vërtet një promocim tamam, si jemi më të vegjël, pse vetëm të vegjël duhet kalojnë atje? Po si të vezhël nuk unë me kalu rrugën si ishte makina, kurse na jera pak më drejtën. Hajde një sekondë, si e ke emrin? Hajde Arben. Se nuk him sepse atje është një urë shumë e pistë atje në majtë. Pse s'kalon na poshtë? Nuk kalon se kena frikë se mund bie ura. Se qa problemi ka ura, ajo është qelike gjitha? Jo, është prishën sipër. Êshtë prishur? Po quna, ajde një sekundë. Se kaloni nga rruga këtu dhe nuk kaloni nga mbikalimi? Ja dhe një tjetër, ajde këtu ajde. Ajde që ajde të fatë amab. Dë gjithë këtu kaloni, ka ndodhë një aksident të rruga në njerë? Jo, s'ka ndodhër. Pas njerë? Ja. Po, vaj qënë herë ka ndodhë. Ajde një sekundë. Ka ndodhë aksident apo ja? Po, si dush, ndash me fëmijë, ndash me kalimtarë, si dush. Ndodhë, gjithë që. Ka pas viktima apo jo, se s'po shofim lule? Ja, viktima, jo, s'kan pas. Qa fshati që t'u qazone? Ja, është fshati Baldrejnë. Ja, dashën mi që edhe një banor që nuk pranoj të kalon të mbikalimin me ne, jemi në mbikalimin e fshatit Baldrem. Ne po bëjmë 5 hapa lartë, sepse një fëmi tha që nuk është e përshtatshme për të kaluar se ka defekte. Pa të vetëm ta verifikojmë dhe ta shohim. Apo mos përtojnë që të kalojnë nga mbikalimi. Pra si që shikoni të dashur miq, mbikalimi nuk pas ka asgjë problematike lartë, përkundra si që nga shumë i pastër dhe i shkëlqyer. Po atëre, pse ndodhë që shqiptarët nuk kalojnë mbi mbikalimet, ose nën mbikalime, po kalojnë pikrisht në mes rrugës? Nuk e njohin frikën, çfarë problemi kanë? Çfarë i shtyn që të kalojnë dhe të rrezikojnë jetën në çdo moment, madje edhe me fëmijët, duke përtuar për të bërë 5 hapa, do të thotë që përtojnë të ecin në këmbë, ka mundësi, nuk ngjit me makinë. Hajde, vazhdojmë. Dakord.
Ne në këtë rubrikë kemi shumë qartë se çmimi që paguhet shpeshherë për forcimin e autoritetit i është asaj norme që do duhet pranoj lishmërisht dhe moralisht është heshtja. Prandaj nuk mund të heshtim. Gjatë reportazhit ju vure se një pjesë e mirë e tekstit ishte e ndërtuar nga një dorë, nga një mendje e ndritur, një mjeshtër i tekstit, Edison Yppi, i cili në fund të ditës, teksa unë i kërkova edhe një opinion në lidhje me këtë çështje, shikoni se çfarë ka shkruar. Është një tekst i gjatë, por unë kam përzgjedhur vetëm finalen. Po qarkullojnë fjalë sikur ky shtim gjobash po bëhet në kuadrin e mbajtjes së premtimeve elektorale me kosto minimale, madje zero. Ja se si. Gjobat do të rriten dhe do vile në mas dhe në mënyrë të atil që i pari dhe i fundit dhe i vetmi shërbim shëndetësor falas të jetë pagesa e funeralit me pare dhe gjobave. Deri në makinën e fundit që përplaset, ambulancën e fundit që vjen një orë me vonesë, shqiptarin e fundit që jep shpirt në rrotat e mbytur në gjak, deri kur të mos ketë mbetur asgjë, dhe në Shqiprin ton të dashur, të mos lipsen më semafor vetmitar, ngjyra turbulluese, gjoba baramëndse, dhe në fund të rroj e mbretëroj e pavdekshme heshtja. Por ne nuk mund të heshtim. Do reagojmë në çfarë. Qetësor Ferrumaj, ne kam lidhje të drejtë për drejtë. Qetësor, përshëndetje. Po, përshëndetje Sonila, ja pikrisht në këtë moment sapo kalon një makinë, kemi bërë bëj një pyetje. Op, një sekond, një sekond. Orçun, nuk pranoj, nuk ndaloj në këtë moment. O zotri, fal një sekond. Bëj një pyetje. Është direkte, nuk do, si duket një pjesë e mirë që ta rregullat, s'u mund të ndaloj aty qetësor. Po, duhet të ndaloj në fakt se këtu kemi mungesën e vizave të bardha. Sonila, ja, siç e shikon, un jam një këmbësor në këtë moment dhe kaloj nga ana tjetër dhe ky shoferi që po vin tani, si mund ta kuptoj? Jo, thot, ka ndaluar dhe thot nuk do që të kaloj. Në fakt Sonila, të shkelësh një tabel do thotin shkelësh një vendim të Këshillit të Ministrave dhe ja ku po ndalojmë një zonjë. Përshëndetje, mirëmbrëma. Ka, jo, nuk pranon, thot ka mundësi ta mbyll. Me të drejtë, qetësori je duke gabuar. Qëna shumë të trembur. Qetësori je duke gabuar me mënyrën që ke zgjedhur. Atëherë cila është mënyra më e suksesshme të lutem një ndihmë kam nevojë? Jo, ta nisim nga kryet, nuk niset kështu puna. E para njëherë qytetarët e dinë që janë bërë ndryshimet në kodin rrugor? E di që vendosën në fund dhe pikëzimi i patentave? A e dinë ata se cilat janë detyrimet e plohta të tyre që burojnë nga kodi rrugor? Ka mundësit mos e keni den fare, Sonila, që janë rritur gjobat në semafor nga 50.000 lek dhe vjetë o të mëtërë deri 200.000 lek. Se këtë kod nuk vjende për drejtuesit e ato mjetëve, po vjende për këmësorët, e? Kemi një sekund, mos e në bësën për linjën, një sekund, lutem një pyetje, zotris. E zotri, e dini që ishë ndaluar të jeni me telefon në makin? E di, e di. E di, tha. A qa do, qa? Asë kush nuk e vretë për një fare, e di dhe nuk do t'ja di fare. Qetësor, sa ko ke që qëndronë në të kryzim dhe nga opinionet që ke mbledhur? Si ndihen qytetarët në rast parë me ndryshimet e bëra në kodin rrugor, a janë të informuar? Dhe dyta, nivelin e gjobave, ka një ankesë nga vetë deputetet e majtë që është i zhbalancuar raportit të ardhurave me gjobat e paguara? Po, është e vërtet dhe ekziston kjo problematik. Në fakt, qytetarët thonë që duhet fillojmë të zbatojmë ligjin. Ky është opinioni i tyre i përgjithshëm. Megjithatë, ja unë po pres dhe një opinion tani në këtë moment nëse na ndalon makina, por përgjithsisht thonë që duhet të rritet masa e gjobave për të evituar aksidentet. Më falni një sekond, mundet një të bëj një pyetje? Janë rritur masa e gjobave, çfarë mendimi ke? Nuk e do. Nuk sa prani policore, sa prani policore ka në rrugët e Tiranës aktualisht? Krasuar, po themi ne me rreth një muaj më parë. Dhe një të lutem se nuk e dëgjova mirë pyetjen. Sa prani policore ka në rrugët e Tiranës, po themi ne krasuar me një muaj më parë. Po, besoj se dhe nga opinioni njerëzve është rritur shumë prezenca e policisë, krejt normale sepse do të zbatojnë vendimin e ri për kontrollin e fortë të ligjit mbi kodin rrugor, kështu që krejt normale ka policinë më të shpeshtë, po kjo nuk do të thotë se jemi këtu në shtet policor. Më ndalo këmbësorët dhe më pyet. Më ndalo, ti je jashtë, më bë pak agresiv. Një këmbësor absolutisht që do ta ndaloj tani. Ndaloj pak ja, qytetarët se për të mirën e tyre po bëhet kjo lidhje direkte. Por të dim sa ti informuar jam, të dim dhe ne çfarë rol do të luajmë si media në këtë rast. Po, në rregull. Goca, keni patentën? Mund të vini një sekond? Nuk do. Zonjat nuk e kanë patentën. Ora, më duket mua po kanë filluar të flasin gjithnjë më pak njerëzit. Jo, njerëzit nuk duan të flasin fare, ka mundësi madje një pjesë e mirë e qytetarëve të kanë zgjedhur të ndalojnë nga ana e rrugës dhe nuk duan të kalojnë. Po ja ku kemi një person tjetër. Përshëndetje, përshëndetje, mirëmbrëma. E keni patentën? Mfal zotri, e keni patentën? Mirëmbrëma. Jo, jo, nuk e kam. Agon Channel ditë e 7. E ke patentën? Mirë. E ke patentën? Jo, jo. Asi nuk e ke patentën? Jo. Po e ke marrë vesh që është rritur gjobat apo çon sika? Mikrofonin qetësor. Desa s'ka patentë. Okej,
Nuk e ka patentën, kështu që nuk do t'ja di fare. Okej, në rregull, mos e vrim mendje fare. Qetësor, se dua të di, ti pyet a ke patentën, po blen kodin edhe për këmbësorët, qetësor. O qetësor. Po, shumë e vërtetë. Semafori kuq nuk blen vetëm për makina, semafori kuq blen vetëm edhe për këmbësorët. Dhe mos harro, kodi i ri rrugor i miratuar synon që të sjellë një përmirësim, jo vetëm në qarkullim, por edhe të cilësisë së rrugëve, sepse ky është këmbështrim tjetër që duhet parë çështja. Më duket se kam një zonjë. Kam mund t'ju bëjmë një pyetje zonjë nderuar, përshëndetje, mirëmbrëma. Jo, nuk flasim. Atëherë afro pak lutem. Është ngritur masa e gjobave për qytetarët. Çfarë mendimi ke? Unë mendoj se është e drejtë të them të drejtën, sa të vendoset rregulli. Sa të vendoset rregulli, por standardi i rrugëve, mos të lë çik për dëshiruar. Standardi i rrugëve lë për të dëshiruar. Mos janë pak të larta gjobat? Varet pastaj. Varet. Ja, kjo është një opinion, varet. Kemi dhe një opinion tjetër, pas ka vetëm goza sot në makinë, tundi kokën. Mbaj, ndaloj makinë, ndaloj një sekundë. Ndaloj një sekundë, nuk do ta ndaloj makinë. Hajde një sekundë, as kjo nuk do. Kemi probleme të mëdha mentale sot, ja dhe një zot. Është vonë, tha. Kemi 4 femra, 5 femra njëra mbas tjetrës në makinë, pra për gjithë shqiptarët ta dinë që janë femrat ato që po nisin më shumë makinën dhe kohë të fundit nuk kemi probleme. Kemi një makinë me xhama zinj, Jaguar i zi, po nuk dalojnë normalisht nga makina motorikë. Atëherë, me çfarë vëre? Nga hera e kaluar, në çdo jap. Qytetar, një sekondë, ja dy qytetar, goca, përshëndetje, mirë mbrëma, hajde, ktheu pak nga, nuk do, o, zotë i matë, nuk duan, nuk krahasuar, krahasuar me herët e tjera, kur kemi për lidi direkte, shon një tendens, ja, ku kemi një zotë një për mbrëma, mirë mbrëma, një sekundë, tani ju si këmsor, që kaloni këtu të rruga, keni asur një probleme me makina, dhe po ja? Jo, ma jo. Si, jo, ma jo, fare? Po jo, ma që probleme, të jeshe kujdesëm. Dhe të jeshe vetëm i kujdesëm dhe ke shtuar. Po ti është kujdesen për vetë, ta komësori në lomë më kollaj se makina. Si duken masat e reja të ndërmara, qëtësor, a është informuar sa duhet zëtëria? Po për masat e reja që janë marrë që do të gjobiten, ma tje do të gjobiten edhe qytetarët të mësorët. Shumë mirë të gjobiten. O nivelli gjobë, si duket? Po për vlerën e gjobave, kena një mendim? Smarë veshën e ka gjobë, do. Smarë veshën. Jo, thot, nuk është. Po ja një sekund kemi një person, po i bëjmë një shenjë, mund dalosh një sekund të pyesim për gjobat. Jo, thot, ja bërë brenda xhamit. Qetësor, nuk e di, sa nga qytetarët mund kënë qënë viktima të këture ditve, edhe të ti fluksit të jash zakonshëm për blerin e sendeve, që një pjesë e tyre dollën se nuk ishin do mosdoshme. Ka patur një rritë të qmime shbënda një po shumë shkurtër. Makinë është një makinë e zezë, shpresojmë që të ndalojmë dhe ta pësim pësojse. Zotria, ka makinë, pyete zotrina, ka makinë. Ke makinë, zotri? Kam qenë shoferë, ke parkonisis menqme. Jo, makina në kaloj, për një sekund. Ke blerë këto këtë fundit, pa isjet? Abe qik gjamit, lutem. Jo, mos e ki problem, se ke në formë me policinë. E ke blerë to jelek, të fikse zjarri? Po. Që i bleve fikse në zjarri? Po, këshu në thano, me bletë është, dihun. Edhe jelekun? Edhe jelekun. Pas ta e pam që su deshte të fare. Oke, nikse ka trafik. Më vonu zbulua që nuk janë dashur. Ja, shpejt dhe këtë këtë personi këtë. Ja, një sekund, mirë mbrëma. I ke blerë fiksën e zjarit dhe të gjitha pajisjet që ka dhe në urdër policia? Fiksën e zjarit se kam blerë. Se? Po transportoj benzin. Po jelekun? E vërtet. Jelekun po. E dje që është i detyrushëm jelekun? Jelekun e ka vetë makina. E ka vetë makina. Po për gjobën në semafor që është ngritë pak, kena një problem? Kush e kalon me të kuq, le të paguaj. Ape rrugën se po bim trafik. Qetësor. Faleminderit. Pra, çfarë tham në kryet herës, doli e vërtet. E para publiku ka qenë shumë pak informuar, pavarësisht se detyrimet në kodin rrugor janë të njohura, kushdo që ka një patent duhet i dinte. Ballafaqimi me çmimet më të larta në treg, menjëherë sapo lindi spekulimi i madh që duhen dhe pajisje. Ta themi, bombola për shorin e zjarrit nuk i duhet përveç automjeteve të cilat bëjnë transportin e lëndëve të rrezikshme. Po, shumë e vërtetë. Ashtu. Trefishimi i çmimit të kutisë që duhet, pra, kutisin ne e kemi mësuar në kuvin kursin e kuqit kuq për drejtimin e patentës, po. Vetëm një sekund, lutem, atë që kemi vënë re në fakt kodi rrugor është i vitit 98 dhe është marr nga kodi rrugor italian, por në atë kohë nuk ishte parashikuar mbajtja e telefonit. Italia e ka rinovuar kodin dhe të gjobit në këto raste, madje ka penalitete shumë të larta. Kemi dhe në kodin e ri tani, qetësor. Kemi dhe në kodin e ri. Ndryshimet në kodin e ri parashikojnë të gjitha ndryshimet dhe dinamikat e zhvillimit nga viti 1998. Madje, po të vhasim, pjesa me madhe personave kalojnë me telefon vesh dhe shkruajnë dhe mesaje madje në... Madje ka dhe gazetar që ndalojnë në mes të rrugës dhe ta ndalojnë. O, ja, e shojnë me dhe vetë. Po, ka dhe... Qetësor, loj qytetarë. Dakor, qetësor. Unë në që se të bëja një rezume të kësaj lidhje. Qytetarët i shohë të predispozuar të flasin më pak, që ka të thotë që masat në dëshkimore tjere tjere kanë bërë më të kujdesshëm për të shprehur publikisht.
E dyta, ka munges informimi, kanë qënë viktima të kësaj fushate spekulative, abuzive munges e informacioni, ka një shtim të prezencës policore në përrrugët e Tiranës, nga reportajit, pam që mund të ndodhë një raport më i drejt i përgjegjshmërisë qytetare me ushtrimin e autoritetit nga ana e shtetit, vetëm në rast se ka mirë informim. Ja dhe një intervjis tjetër një qytetari, rritja e penalitetit për semaforin? Shumë keqo, që asë tua. Se? Ku ka i shumë lek, ku ka roga këtu, ku ka mirë qenje këtu, për a i shumë lek. Standart i rrugëve të pëlqen? Qka? E i këse po bëjmë trafik. Ja ka reagime të ndryshme, Sonila. Mirë qesor, po të pyes dhe ty së fundmi. Ty si të duket nivelli gjobave të vendosura? Atere, për mendimin tim, ky është opinionin personal. Tëndin, si shofer, si drejtues, duke llogaritur të ardhurat e tua, punën që bën, e kështu me radhë. Pyet si qytetari i Ferronaj. Atere, ka një raport të zhdrejt, mendoj personalisht, ndërmjet problematikës dhe standardit të rrugve, që është kryesore, dhe implementimit të këtij ligji për shqiptarët, që mbase nuk janë gati për të qenë kaq aktiv për në zbatim ligji. Edhe pse ligji duhet zbatuar, por mbase ligji duhet ishte ratifikuar më mirë para se të implementohet. Sendet i kishe në makinë përpara se të fillonte vorbulla e çmendurisë, ë? Shko, një pjesë i kisha, një pjesë nuk i kisha. Isha i detyruar që gjatë ti keq informimi të kompletohesha me pjesën tjetër. Kjo është krejt normale. Me çfarë çmimesh i morë? Çmimet, me thënë të vërtetën, ishin të ndryshme në treg, nuk ishte një çmim standard, por bomën e zjarrit e gjeta në dy pika të ndryshme, edhe kutin, nuk e kisha edhe kutin e ndihmës shpejt, një leku një vlerë normale ishte, një 400 lekë të reja e gjeta. Atër qytetar, unë të falenderoj, do t'a lëm me kaq këtë histori, sepse në fund fundit, kemi ligjin e ri, qytetarve do të duhet të zbatojnë, qëfar ishte për të thënë në tha? Ka munguar informacionin, kjo është pak po e sigurt. Faleminderit qytetar Ferronaj, ndërkohë që qytetarët në këtë rast kanë qenë dy herë penalizuar, natyrisht me rritjen e gjobave, por natyrisht me mungesën e informacionit, abuzimi dhe spekulimi ka prekur ata dhe vetëm ata. Informohuni, gjithmonë informohuni. Publicitet për të rikthyer sërish tek dita e 7.